Pse një njeri duhet ta fitoj Big Brotherin? Si mendon ti? Qa duhet ketë njeri, një fitues Bigu? Me atë që ti ke bë këtu në Big Brother, e kupton? Fut edhe veten. Jo mua. Jo. Mere më të Vetën e përjashtoj. Mirë, përjashtoj e veten. Okej, qa duhet bëj një? Qa duhet bëj një fitues? Ti më pyet mua për veten, unë veten e përjashtoj, se nuk s'ka kuptim, do flasim për veten time. Ke pa një njeri të thotë, jo, unë nuk e meritoj? Jo, patjetër që e meriton, çdo njeri ta fitoj vetë, po them, qa duhet ketë një fitues i këtij formati, duke qenë se ti nuk e ke ndjekur si format, dhe vjen sot dhe je konkurrent në të format. Sipas intelektit tënd. Unë jam ditë e parë këtu, jam dyta në 102. Po ti ke ndjeshmërinë e lartë. Okej? Ato dhe më jam dyta në 102, mo. Po. Për më tepër. Sipas unë thash ti nuk e ke parë si format. Sipas mendimit tënd, si njeri që të vlerësoj për inteligent, intelektual etj. Ti nëse do ishe jashtë dhe këtë gjën që ke bërë brenda do ta shifje nga jashtë. Do me thënë, do ishin dy laerta, një brenda, një jashtë. Laerti jashtë do shikonte i thotë do vlerësonte, okay? Lëre laertën, një çun tani ti. Quhesh tani, edhe laerti është jashtë. Për çun si ka. Çfarë duhet kishte një fitues? Një fitues, me një fjali do ta them, duhet të kishte, të ishte dhe me thënë, shëmbulli për të ndjekur. Kaq.